Në fundjavë në nisje të këti sezoni verore, pa mundur të i qarkullosh në Vlorë. Me qindra automjetet të drejtuara drejt të bregdetit të Vlorës, kam pushtuar rrugët kryesore të këti qyteti. Ushuesit vendas të mbëritur për fundjavë kryesisht nga krye qyteti, por edhe i qytetet ndryshme, por nuk mungojnë as pushues të mbëritur nga trevat si Kosova, Malizia apo Maqedonia. Ushuesit vendas, por edhe të huaj të mbëritur në qytet me automjetet personale, kanë shtuar për qëndrimin automjeteve në rrugët e Vlorës, duke penalizuar totalisht qarkullimin rrugor. Rrugët e qytetit të mbushura me automjete duke shkaktuar trafik të rënduar në shumë segmente kryesore rrugore, por jo vetëm. Të penalizuar për gjatë fundjavës nga trafiku i automjeteve në shumë segmente rrugore janë si Bulevardi Vlorës, rruga transvolkanike apo edhe të gjitha segmentet rrugore që i lidhin këto rrugë me njëra tjetrën. Me trafik të rënduar të automjeteve, po ashtu të gjitha rrugët, të cilat të çojnë drejt bregdetit. E pa mundur të qarkullosh për gjatë fundjavave në segmentet rrugore, si shëtitorja Lungomare apo aksi nacional që fillon prej Vlorës e përfundon në Orikum. Qarkullimi rënduar i automjeteve u konstatua edhe në segmentet rrugore të cilat të çojnë në drejtim të jugut, ose një ndryshe si rruga e bregdetit. Fokus i pushuesve drejt bregdetit i ka penalizuar këto segmente rrugore. Në teren, gjendet gjatë gjithkohës policia e rendit si dhe ajo rrugore dhe bashkjake, të cilat jo vetëm kanë orientuar trafikun automjeteve, por kanë ndëshkuar edhe njësër drejtuesisht të cilët shkelin kodin rrugor. Problematik në shtimin e trafikut në shumë prej segmenteve rrugore janë gjithashtu parkimet dysha apo edhe tre të automjeteve në radhë. Drejtues automjetesh që parkojnë makinat ku të mundin, duke paralizuar totalisht qarkullimin. Njësër prej masave ndëshkimore për këta drejtues të cilët shkelin kodin rrugor janë nga gjobat deri administrative.